slišal na historijne din ton prezdan. Sopnija, kush ishte këtu, e kemi theksue ujkun që shkafoj me ahbari. Ujkun. Që të dhe kush që shumë ujkun për fora? Më ke një kjo që ujkun që shkafoj? Mëgjizët, më si kuptor, edhe se di qka mëgjizë, ja se di. A mune ka pak përdu të dhe vjetë qatë në vidit një në juve që për me kuptu shka është mëgjizja. Dhe ka pas për jam meri mëgjizë. E dhe një di mëgjizë të Resulit që shë janë banë, që në që pato asë një pejgamber së konë. A për që një odhja që ja pjeku kinxin pejgamberi, të dhe ja ku. Foli kinxin më së më hasën ka zeru. Më së më një në që të një. Kërë në kanë hamër për shpatë, mësë për i kamë një shpatë, në një e kindit ka pas qëtë me hamër. Kërë ka hamër, e ka marrë vërë shqisën regu, ka kutua, kindit ka të regu, mëse hau, mëse vazhdo, ama ka është i ndojë. Transmetohet në të hajë që ka marrë pjesë për kush ka vdekë, o më që ka ma interesantë. Mas një vjetë e sa, për i kamë një ka vdekë, kur ka vdekë, halo atëher e ka një rrimje në helmimit para një vjetë. Ka darë Zotë që dhe përmes kalmimit me qenë e gjeli që tjetë Resulullahi edhe shëhit, alejhi salatu wa salam. Foli kinqë, mësë më hasën të zëhu, për në foli kinqë, po vallaj foli. Ujë për sot një avë në teksova, ka se në të jahudis, se për përseris të rritë të marë shamë në tjetër. Ka darë që futi me dele, e ujë ku ka darë, plak një dele, ka fshinë. Namaz ujkën, namaz, edhe nare në ujkën dikurë. Nale atë ujkën dhe dhëtë, o e zëtë i bari, o bari, o që banë, a po më luftesht një dele që më ka që zëtë e rësë këmë që të më mamarë. Kjo rësë kemë, rësë zëtë i më ka zëtë. Mësë të zëzëzim, të shkoti atje, mas që t'i në hurmave, Medine, se ka ardhë një pejgamber, po që se e pasoni ishë në gjenet, po që se e kundrështoni ishë në gjenet. Nuk ka shku aje tje, që i fundit nuk ka shku, i këte, pa këj i rasti, a vërtet ka e pejgamber tja, pejgamber i tha, a ujtë ku të tregoj tjene? Halla, halla, qëfar sateliti. Këpë të përflet për të, aja e pejgamberi ka përda atje. A ujë ku të të tregoj të kështu? Kërësore drejtësia më ardhë dhe të vendive. E pra në në bini në Allahot, elhamdulillah. Druni ka forë. Hana ka dëshmua është qanë një pjesë. Tërëbët i sajët u në shëkën kamar për Resulullahi. Kokra e rërës zalët ndorë, i ka dhënë selam nga Resulullah. Gurin e meke në një qoshe për i sokakëve të mekes. Trupi e hurmas që ka qaj, apo do dhe rritën e kja meke të mëjtë zotit, ne bëjsh hurma apo me mund gjenet, apo ty në gjenet. Edhe ka zhukë Allah, dhe dhe gjenet. Na jemi pasus me një pejgamberit të arsyshëm që është i përkram dhe i përkërcuar me mëgjize. E mëgjize të shkatim, duhet ku folë dhe për shumë shumë mëgjize të shkanë. Përkramja e Zotit robit, në kryrjen e misionit të pejgamberit, kurse të njësë të mirë është qëramet. Qëra me të zotë i gjërë dëshanë, më të shpëtuë, i kryonë gjërat që i kryonë me qaj e dhjetë.